Marr informacionet më të fundit lidhur me paraqitjen e kryetarit të bashkisë së Lezhës Pierin Ndreu në SPAK vetëm pak minuta më parë akuzohet për shpërdorim detyre dhe është nën hetim. Klodi, përshëndetje. Përshëndetje Ina. Prokuroria posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka qelur një hetim zyrtar ndaj kryetarit të bashkisë së Lezhës zoti Pierin Ndreu dhe po e heton për veprën penale të shpërdorimit të detyrës. Vet zoti Ndreu, i cili u paraqit në këtë institucion dhe qëndroi për afro 1 orë 15 minuta, deklaroi në dalje për gazetarët se është zyrtarisht personi në hetim për veprën penale të shpërdorimit të detyrës dhe se kallëzimi sipas tij është bërë nga ana e opozitës lidhur me ndërtimin e një rruge në një nga zonat që konsideroi si problematike në qytetin e Lezhës. Zoti Ndreu deklaroi se nuk ka problematika sa i përket dyshimeve për korrupsion apo shkelje të barazisë në tendera, por procedura sipas tij është konstatuar sipas prokurorëve të SPAK se ka patur problematika e për këtë arsye është në hetim për veprën penale të shpërdorimit të detyrës. Prokuroria e posaçme deri në këtë moment nuk ka bërë koment në lidhje me rastin, por nga ana tjetër duhet theksuar se fakti që zoti Ndreu ishte i shoqëruar dhe u paraqit në prokurori në praninë e një avokati, do thotë që cilësia e tij është ajo e personit nën hetim dhe sipas ligjit në momentin që personi nën hetim pyetet nga prokurorët, më pas këta të fundit vendosin për çështjen nëse e marrin ose jo të pandehur dhe nëse kjo çështje i dërgohet ose jo gjykatës. Nëse zoti Ndreu do të shkojë në marrjen e tij si i pandehur, mund të vihet në pikpyetje edhe mandati i tij si kryetar i bashkisë së Lezhës, ku ai mban prej kohësh për shkak se është votë besuar, por nga ana tjetër kësaj pyetje zoti Ndreu nuk ju përgjigj duke deklaruar se nuk kemi pse shkojmë deri tek mandati. Ai deklaroi se është i hapur për prokurorët për të paraqitur sa herë të jetë e nevojshme dhe tha se akuza ndaj tij është e motivuar politikisht për shkak se opozita ka qenë shqetësuar për punën që ai po bënte për qytetin e Lezhës. Megjithatë, Pierin Ndreu zgjeron edhe më shumë listën e kryetarëve apo ish kryetarëve të bashkive të cilët janë nën hetim, janë të pandehur apo të dënuar për vepra të ndryshme penale që nga korrupsioni, shkelja e barazisë në tendera apo shpërdorimi i detyrës. Ndërkohë që gjasat janë që bashkë me zotin Ndreu nën hetim edhe pse ai nuk e pranoi, por burimet flasin që janë edhe zyrtar të tjerë apo ish zyrtar të bashkisë së Lezhës, të cilët janë marrë pikërisht me procedurat për ndërtimin e rrugës që nga momenti i planit deri në momentin e ndërtimit apo të zhvillimit të tenderit në lidhje me denoncimin e bërë nga Partia Demokratike në rastin konkret, sipas zotin Ndreu, një kallëzim i motivuar politikisht. Megjithatë, fakti është që Pierin Ndreu është zyrtarisht nën hetim për veprën penale të shpërdorimit të detyrës. Zoti Ndreu ka bërë një deklarim të detajuar në dalje, besoj që do ta ndjekim për të kuptuar më qartë edhe qëndrimin që ai ka në raport me hetimet e SPAK, por edhe me ato çfarë deklaroi për gazetarët. Po, ndjekim tani.